Autorët e ekzekutimit në mbikalimin e fushkrujes, The Brilliant Martinaj dhe dy shoqëruesve të tij, Besmir Hoxha dhe Dikler Vata. Nga rrethanat e çështjes rezulton se më datën 17 korrik 2022 rreth orës 14 të shmar njoftim se në aksin rrugor në drejtimin e lëvizjes fushkruj Thuman dhe konkretisht të mbikalimi i fushkrujes. Nga persona të pa identifikuar, është qëlluar me armëzjarri në drejtim të automjetit tip Volkswagen Passat me targ AB456DO, ku si rezultatit të shtonave me armëzjarri, kam betur të vrar Brilliant Martinaj, Dikler Vata dhe Besmir Hoxha. Në vijim të veprimeve etimore në fshatin Larushk, është gjetur duke u djegur një automjet tip Volkswagen Passat.